sepse pasht janë takim me Krishtin që sjell gëzimin e vërtet, me Krishtin që largon frigen. E në takim me gratë, Krishti jo thot, jo falem, do me thonë, gëzohuni, mushoni me gëzim se unë tashmë jam I gjallë dhe një këtë gëzim shkoni e shpallni, shpalljani nxënësve, vllazënve të mi tashmë. Edhe thujeni ju presni Galilejt, më takojnë në Galilej. Unë di me janisë pra prej fillimit, me mu keni me janisë prej fillimit, nuk ka shku mirë deri tash, me mu keni me janisë prej fillimit. Kja është e vërteta takimit me Krishtin. Krishti vjen në jetën tonë na mush me gëzim, na largon frigen edhe na jep mundësi me I rinis prap. Kush e don një këtë vërtetë jeton. Ka për atyne që nuk e dojnë të vërtetën, e ata që se dojnë të vërtetën mesin gjithmonë në illnimin e të keqes, nuk e përjetojnë kur gëzimin. Prandaj takon ty me vendos, a don me përjetu gëzimin e Krishtit apo illnimin e mungesës të vërtetës.